Lumturinë se gjetën kurrë, thotë. Mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeto. Në kërkim është. Qofsh mirë, faleminderit. Përshëndes. Perëndia do bëj diell edhe dritë, tërë jetën, jo vetëm këtë vit. Po, të lumë. Juve. E morë vesh? E mbylla mirë. Jo, spektakël. Jam e bukur. Perëndia do bëj diell edhe dritë, tërë jetën, jo vetëm këtë vit. Bravo. Miropafshim. Faleminderit, qofsh mirë. Ku dush ti nga fshati, nga Katundi, gjithë këtu në Tiranë jemi mbledh. Katonar, fshatar, mirë, faleminderit si jeni. Qëri kanali del kjo? Ne jemi te kanali, mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeto. Në YouTube Shqeto, siç e ke mendimin ti Shqeto. Edhe çi kujdesi të fol me bosin. Qendrimi gjonën. Shefi tjetri tani damash. Çat për çfarë temë bëhet fjalë herë ta marrësh? Për lumturinë. Ç'a të bën të lumtur ty? Lumturia vjen o miku im se si ke menjën dhe se si e zgjidh. Lumturia më e madhe është për mua që kam, domethënë, një stazh të madh në rrugët e Europës, harmonia familjare, ti je i lumtur me fëmijët e tuaj se ata kanë pjesën e vet, po në fakt sot shifet ky brez se si ka ardhur, mos ta egzagjerojmë. Edhe kjo është lumturia e parë, që kjo është harmoninë familjare. E dyta për mua është ajo që unë për veten time kam qenë ndoshta i lloj tipi dikur në moshën tim, ndoshta edhe kam abuzuar diçka me ne harmoni. Por sot njoh një rrugë tjetër. Kush është rruga tjetër? Rruga tjetër është rruga e besimit tim që kam gjetur aty dhe unë kam pas sport, kam luajt vetë sport, jam marrë me gjitha. Por tani kam gjetur aty është se s'duhet as lajm, as sport, as kronika, as u boj rrugë, u boj tunele ku digjon. Se unë po nxjerr, edhe sot që jam pensionist, po nxjerr lekun, domethënë me krahët e mi, mistrin time, qoftë edhe këtu dikur ku ishi. E kështu që për mu, unë do të them atë që kur të them kam gjetur aty vërtet. Po do të thosh ai diçka. Ku ikin ata burra që qenë para 1400 vjetësh? Qoftë Omeri, qoftë Abu Bekri, qoftë Muhamedi alayhis salam, apo Aliu, apo Hamza, apo ku ikin ata burra? Pse iku gjithë ky sinqeritet, gjithë kjo, domethënë, për mendimin tim duhet të jemi pak, jo pak, po politika duhet të jetë pak më dorëlëshuar. Për shkak se shoh njerëz, unë jam njëri në emergjencë. Pra, te lumturia thonë ju ndikon edhe politika, qeverisja, mënyra se si qeveris. Patjetër, kjo bile është e para, pse se besoj se sa kemi kaluar zgjedhje dhe shqiptarët janë tej masë të lumtur, nisur nga rezultati i zgjedhjeve, apo jo? Jo. E deshën me atë rezultat që ishte, i bie që ne jemi të lumtur që pati atë rezultat bindshëm. Qeveria autokratike nuk mund të bëjmë neve se vetëm një shtet është se për 4 mandate flitet, edhe kancelari gjerman ngriti 4 gishta atje për 4 mandate, por mos thim atje se është diçka tjetër, por duhet të them te. Edhe një tema të lumturia, pra për ta marrë kështu nga ana emocionale, shqiptarët janë më se të lumtur tani. Të kthej përgjigje pastaj se kam një mendim tjetër në kokë. Edhe do të thosha këtë se kam parë disa njerëz këtu që luftojnë për disa miliona për një operacion jashtë shtetit. Këto fonde, kur bëhet një limit atje në dhjetor që bëhet një diçka, atje një fond që jepet për shumë gjona, për djegje, për përmytje, tërmete, ku diçka, edhe ky fond është në i shkruar atje. Pse nuk ka nevojë privati të mbledhë lek. Erion Velia për mua ka pa bamën. Unë jam njëri që bret rrugët botës, si bëj 7 ditë tu. Shkoj atje ku më puna. Por për atë që pyetjen që më bënë të shtiti, ajo për mua nuk ka zgjedhje se këtu nuk do jemi gjithë 3 milion kryeministra, 3 milion presidentë, 3 milion ministra ku di vet. Në rast se ti e gjen veten, unë, tjetri, kushdo qoftë, ngrihet herët në mëngjes. Edhe shko ke puna. Edhe i shërben punës, as zoti që është fal nuk ta bjen gatshëm çdo gjë të gatshme, e kupton. Edhe i shërben punës, i shërben jetës tande private, gjithçka nëpërmjet punës, si ushqimi, si gjumi, si kushdo, si kam dërguar unë lek nesër union që kam punuar shumë vite jashtë, kam një knajsi natë kam ngrënë një darkë më të mirë, për shembull edhe më tash. Për sa i përket politikës nuk janë të kënaqur, kuptohet. Mirë po,
Në Shqipëri, unë 91 kur shkova në Itali mësova diçka. Tha italiani, tha pse ke ardhur mas 6 muajsh? I thash kam marrë për një jetë më të mirë. Jo, tha këtu, tha s'ka jetë më të mirë, tha. Juve keni minerale, keni det, keni male, keni gjithçka, tha. Shkonin bëni greva demonstrata, se harroj kur, për kufizim e kam. Bëni greva demonstrata, tha. Vrituni edhe ju si neve, tha, edhe do ulni ngrini qeverini herë 6 muaj dhe do jeni shumë mirë. Ndaj do të them te që njerëzit nuk janë gjithë kënaqur me politikën. Po pse ti je i kënaqur me politikën? Kush po të bjethes në miellit ke shtëpia ty apo rastet ta drita uje ku digjon, jam Fushata. Dile puno. Jam më shok se nuk funksionon kështu për 5 milionë se. Ora un aplikova të shi për pension. 15 vjet, 70 euro. Nuk I du, thot me zoj, nuk I du. Jo, tha po do të ulen, tha se s'ke për të bëgu drita ujë me kamat. E për këtë do të prene këtë pension, 70 euro. Biseda që bëj me serbe më lazëgjë dreshitën, punova dhe këtu në bari, shumë ko punoj, punoj në venet, shumë me, disim tha, punova bëraj ca mure, ca që gurë edhe gurë. Qa e një marrë njetë? Ndërtime, kryesisht sport e muzikë. Ndërtim, sport dhe muzikë. Pa, masi që o tjetë. Masi ka pas sport e muzikë. Edhe duhet të më të pyeta, I thash si funksionojnë të thash se Malizi, thash është 630.000 banorë, thash sa dursi. S'ka në I popullësit më, po që është. Si funksionon të për punë pensionëve, I thashon. Edhe I tha që s'ka fare një ditë punë, I merr 400 euro emergjencë. Thash për një shteti vogël, pra, du të them të që nuk funksionon gjak këtu. Këtu funksionon, mos flasim që çfarë funksionon këtu, se s'duhen të hyjnë nej. Se kanë fol para me, nuk duhet të hyjnë nej. Se si funksionojnë gjërat. Gjërat funksionojnë si them unë. Ngriu herët punon, shiko familje, shiko jetesën tatë, mos merr me politikë, mos merr me kafe, me llogje, me budalliqe, me shtrime siç bëhet këtu për shembull. Unë kam 15 vjet, jo më rrit tukë çarçuta Kafe Europa. Unë sot kam 15 vjet s'kam marrë. Erdha për I patenti, isha bllokuar, Gjonsen e mora I ka shkoj. Nuk më hyn muhabetin të asnjërit. Unë thash, kam gjetë qetësi shpirtërore, ke punë, u du Zotin dhe punën. Fëmijët e mi normal. Edhe kur do Zotin dhe punën, të gjitha rrugët hapen. Këtë ta dish. Pse them, nuk e them unë. E thot shpirti jo që unë kam ndjerë qetësi që unë kur s'kam besuar se s'kam ditë me besuar. Ndërsa sa që besoj unë ndjej qetësi shpirtërore, unë atë më zën gjumi. Mos morali fabulus është sa më I ngrohtë xhepi. Edhe besimit ke Zot. Pa, ai që s'ka. Pa, kjo llogaria sepse kështu funksionon. Nuk e them unë. Ne kemi stash punë në shkollë këtu, kemi bërë shkollë ku dëgjoj. Unë kam bërë shkollë ndërtimi, kam bërë kurse mekanike, shofere, drejtësiton në kohën time dhe kur vjen përpunimi, kam marrë bukë me ato profesionin, kam ngel profesionin ndërtimit. Po unë që po ha bukë sot, s'po merr me llogjet tuaja, as me hallet tuaja, ç'a makinë mbleva, apo ç'a sa hyri ke marra, ç'a biznesi ke, pa kjo është e keqja jonë në shqiptarëve, se ne nuk do. Edhe kjo është mënyra të gjetur të lumturisë të shqiptarët, pra janë të lumtur kur shohin se sa hallë dhe sa probleme ke ti. Fillimisht do të bëj, tash mos më shtet të flas ato që s'duhet. Pra, lumturia e shqiptarëve kur merresh me punë të tjerëve do të futi lavashtrurit, për sa I përket, Po si kam lumturi unë? Për shembull, ose zili është gjë më poshtë që ekziston në librat e shejta. Si kam ziliu se ti ke vojë makinë bukur. Si kam ziliu që ti ke shtëpi të bukur. Eci me këtë ide mba, ama ky kur u bë ky gjeti makinë. Kur u bë ky gjeti. Ku gjeti lekë. I ha kjo mola shqiptare zakonisht. Ku I gjeti lekët valla që morën makinë. Drejt për drejt bashkë, jo me budalliqe. Jo drejt për drejt në kuptimin e fjalës. Mos më thuaj më janë njerëz të kënaqur që merren me llafet e huaja. Ajo është gjëja më e keqe. Ne kemi pas shok tanë me tri, më tash e kanë animuar, kanë respektuar, ku të gjarë punën. Pra të kategorinë njerëzish ajo është lumturia, pra ai me atë kënaqet kur shef. A më të lutem se edhe në shqiptar para 91 që kam ikur, kam 35 vjet në rrugë, edhe unë ndoshta diçka, po ja, në atë kohë kam qenë njeriu më shumë me punët e mia të rinit, se ke parasysh së mbi të kohë bla blas. Para kisha punosha edhe Gjonsen hidrocentrale, kanë pas lek, shofer mekanik Gjonsen. Mirë po, tash është po kemi dhe shumë çuna të ri dhe shumë goca të reja këtu në Shqipëri dhe jashtë akademuar të shkolluar që vinë me një sistem tjetër. Ai ka pirë regime tonelata, sot nuk pi më. Pse s'pi më? Se ka pasë si funksionon dynjaja. Bravo I qofshi ka vëmen. Kalon edhe brezin, po kalon edhe brezin, do të thonë I disiplinum. Edhe Ariu Polar e ka qymen e bardhë. I Amazonës e ka të murme, pse se du të përshtatesh kushteve. Mos harroni bëni subscribe tek kanali Shqeto.